Cili ka qenë politikani me cilin e ke patur më të vështirë për të marrë informacion dhe politikani më bashkëpunues? Për të marrë informacion. Për të marrë informacion, po thuaj se gjithë politikanët nuk është se japin informacion. Gazetari ka burime të cilat i shfrytëzon. Politikani vështirë për të intervistuar nga e majta, Gramoz Ruçi, është një nga politikanët me, kishte hije të rëndë me gazetarët, dhe më kishin pak kujtoja të fërët e mija, të stepeshe, nga një përgjigje, ose nuk fliste fare. Nuk ishte, nuk hynte të politikanët që ishte, kishte mardhënje të lishme me gazetarët. Kishte tipin e vetë, hije në rëndë, pra nuk ishte politikanë që intervistojë se ndaloj thjesht me mikrofon dorë para në borën e kryesisë apo në borën e parlamentit shqiptarë.